Ministria ju premtoi panele diellore dhe shkoll barinjt akademik i thonë jo krisës dhe kanë një mesazh të fortë në shkoll të shkojnë politikanët, ne kemi shkollën e jetës. Propozimi ministres së bujqësisë Frida Krivca për hapjen e një akademie për barinjt nuk është marrë edhe aq seriozisht nga këta të fundit. Barinjt nga Dibra thonë se puna e tyre do vetëm vullnet, ndërsa sugjerojnë se në shkollë duhet të shkojnë politikanët dhe jo çobanët. Kam pas 200 krer bakti dhe nuk kam pas nevoj për shkollë, shkollën çobani e di vetë. Imer Hoxha, si pas propozimit të ministres së bujqësisë, është kandidat për të marrë një diplomë si bari, por i moshuari nga Kalaja Dodës në Dibër thotë se nga përvoja e disa viteve ai është akademik në punën që bën. Ndaj nismës së qeverisë përgjigjet me një tjetër propozim. Shkoll duan politikanët, jo baktia, politikanët janë bërë më keq, është prehur ai për mediat. Sa për idenë e Akademisë së Barinjve, vetë barinjt e kanë kuptuar si përpjekje për të larguar vëmendjen nga problemet e vërteta. Politikanët nuk kanë çfarë thon tjetër dhe thon duhen barinjt me shkollë. Ministria Frida Krivca jo vetëm që e mbrojt idenë e saj, por ajo tha se propozimi Akademisë së Barinjve ishte i mbështetur në modelet ngjashme në vendet e zhvilluara.